بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله دندلين مسورا كوثر يشيك ككبتيمي إساي باستاي كالدزيمي نسا دو كيمي كو مونت موري مذا دوان شثوهت ما سزانت mund të shkrujmë duan që thuhet masi një gjenë e zanin. Po na premtoj koha, se varet se si heci me këtë, edhepse është sure e shkurtër. Kjo është surja me shkurtër e Kuranit, edhe përbohet nga 10 fjalë, 3 ajete, ajeti parë, ajeti 2 dhe ajeti i 3. Po e modhe në kuptimin e saj. Arabët kan pasi zakon që shumë mund ta kenë edhe keneve që ata kishin qef me pas fëmijë sidomos çunat sepse çuni të ruaj emrin edhe kene ç'a thon me çun se të ruaj emrin sepse kriteri i mbetjes i vazhdimësis ke njerëzit përgjësi ka qenë ma atët qka le pas kusht ta matu i emri tani fëmijit kur vin u lavdroshin me kë a kam pas babën kam pas gjyshin jam nga filon fis krenimi prindi a thotëm kam dhe quna do mgeli emri do mpërcilet emri edhe po ta shofësh arabët mos shumë ti nga popujt e tjerë e ruajnë gjenologjin, atë do të thonë pasardhësit. E ke, do të thonë, ke shumë prej fisëve që e ruaj. Nga sot, këto e 1000, këto e 2000 vjet, e ruaj të gjithë, brez mas brez, janë filoni, biri, i ka të shkrujt me, komplet, biles për të duki qi, ke prej ty në që bëj shpatë modhe, e ne shkrua të, filoni, biri, filoni, përmendja emrit, vazhdimësia emrit, sepse ata me këtë logik e kishin. Kur erdhi profeti sallallahu alaihi wasallam, ne e dim fare mirë që atit nuk i kanë rojtur djemt. Edhe vajzat i kanë vdekur, po ai që ti ngeli, që ti ruaj emrin, kush ishte? Çuni. Kur i vdiqën profetit sallallahu alaihi wasallam dy çuna, El-Kasim edhe Abdullahu, qarë thanë këto? Mushriket e Mekës, direkt me ku shkun ke kriteret toksore, ke kriteret njërzore, që ty të vdiqen qonat, s'ka për të gjelë emër. Ti e e bëtër, nuk dhe kesh emër ma, do të humi emni. Dhe, do të shuhet fara. Edhe, si e si që me e prek profetin sallallahu alaihi wasallam me vum siklet Allahu subhanahu wa taala i zbriti dashmit ton alaihi salam këtë sure përgjigje tyne me ndryshu kriteret nuk janë këto kriteret të cilat tregojnë vazhdimësinë e emrit personit kriteret e Allahut subhanahu ta'ala, kriteret e larta hynore janë komplet ndryshe. Profeti nuk matet me fëmijët. Profeti mahet, profetet ungel emri ma te qarlej. Ibrahimi alayhi salam, kur i tha Allahu subhanahu ta'ala, më thonë që i tregoj që do të bëj imam, sepse ti i përmbushe urdhrav e Allahut subhanahu wa taala. Çfarë thot Ibrahimi? Wa min dhurriyyati dhe prej pasardhëve sve të mi. Do të thon boj prej ty në imam. Çfarë thot Allahu subhanahu wa taala që më ia rregullu këtë koncept? Thot nuk e merr atë timën ata që janë zullumqar. Ata që janë zullumqar. Kale wa min dhurriyyati, kale la yanalu ahdi al-zalimin.
Nuk e merë atë, do më thonë, zullum qarët, ja. Nuk përputhen. Më poshtë, kur boni dua për Mekën Ibrahimi a.s. Do më thonë që jepu furnizim, atyne që besojnë. Prapë, u qartësu, do më thonë, ajo, ju qartësu ideja se rizkun është për krijesën si krijesë, besimtar qoftë, ajo besimtar. Kjo nuk është si ajo tjetra. Kur kërkove, do më thonë, imam lëkun, atë drejtimin që t'jesh si që ishte Ibrahimi a.s. Ja, i takon vetëm ati që është besimtar. Ama, kur herdi këtu, që je pu furnizim, atyne që kanë besu prej tyne, ja, të prap, ju regullu. Ju regullu ajo, do më thonë, koncepti. Nuhu a.s. Qfar boni Nuhu? A i thiri fëmis, që të hypin anije, edhe kundështoj? Ha, dhe hypin majt malit. Thot, s'ka shpëtim prej urnit Zotit sot? Edhe, u hale bejnë humel më uqë, e ndërpreju bisedimin me dëstynë e dalga, e mori, e përpiju qonin. Kër i boni dua Allahot subhanu ta'ala, e kapi ajo, ndjesia dhe mshuria e prindit, do dhënë që sa i patmor premtim prej Allahot subhanu ta'ala, që familjarët e ti nuk dojë përmbyten. Edhe i thot, bon dua, Nuhu a.s. dhe që thot, thot, fëmija im është prej familjarëve të mi. Zbret, ajo, regullimi i kriterit, se kush është familjari? Thot, jo, thot, a i nuk është prej familjarëve të tuj, sepse puna e ti nuk ishte e mirë. Pra, familjari, i afërmi, i profetit, është ai që e beson, ai që e ndjek, ai që i shkon për mrapa, ai është. Kush është ai që i ka ngelmos shumë ti emri? Këtë donë të me u tregu Allahu subhanahu wa ta'ala mushrikve e gjdo kujt që ka më mrapa. Allah, sallallahu alaihi wasallam. Qarë thamë ne vetë? Sallallahu alaihi wasallam. I ka ngel emri dashmit ton alaihi wasallam. I ka ngel emri la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kur një gjën e zanin ti thu ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Kur falti namazin, kur bënët të hijatin, qërë thë, Esselamu alejke, ejuhën nëbiju. Për shëndetje për ty o profet. Pastaj, eshedu en la ilaha illallah, eshedu en Muhammeden abduhu rasulu. Allahumme salli ala Muhammed, Allahumme barik ala Muhammed. E përmen katër herë, në të hijat. Po, a nuk e lartësoj Allahu emrin e ti, që i zbriti Kurani, e boni profetin e fundit, vullën e profetve, a ka emër më të modhë se ky? Kush është ai kriteri që ashtu? Kjo në dynjo. Në dynjo dhe ne nuk marrëm me mirësitë e profetit sallallahu alaihi wasallam, me përmenjen e emrit. Po në ahiret, sa janë ato mirësitë që i ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala, që ka veçu dashmin ton alaihi wasallam, mirësitë shumëta, prej ty në shafaati. Gjithë krijesat, ditë në kiametit, dhe shkojnë t'i lutën profetit alaihi wasallam që ti lutet Allahut, që ti kërkoj Allahut, bëhet gjykimi. Shëfati mof. Shëfat mas shëfati, i dashmion sallallahu alaihi wasallam. Dhe do japi hurdhën e ujtit, do japi shumë gjona, që e ka veçu Allahu subhanahu wa taala. Pra mirësia e dashmit ton, emri i ti, do më thonë, i ka ngel, do më thonë, deri ditë në kiametit, mirësia. Atëre, kush ishte ai që do ju shumë të emri, ndryshim, ja aty në kritereve, nuk janë ato që të përmeni ju. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë sure, Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tajna el kevthar. Inna, ne. Këtu, po, këtu dhënë si kush është? Allahu. Allahu, po thotë, ne jemi që të kena dhënë. Ky për emrin në formën si përore, inna, si përore, kur Allahu subhanahu wa ta'ala do me të rëgujë diçka në pahtë, ke dhonja, përmen këto si përore. Sepse këtu, hynë, shumë emra dhe cilësit Allahu subhanahu wa ta'ala që e kanë që, mëshira, dhënja, pushteti, janë shumë gjona.
ورثية شر أعطيناك كويضة محمد صلى الله عليه وسلم الله بثوت ن كمي ذن كو تي محمد الكوثر كوش اش كوثيري كوثيري لومي ساكت باش نيونا بري كتين جانده كوثر اش ني فورم سيبروره دومثون چه ترغون شوميتسن forma më sipërore e kësaj që tregon shumicën, po shumicën e kujt? Shumicën e shumë gjonave që i ka dhënë, më të lartën e gjonave që i ka dhënë profetit sallallahu alejhi wasallam. A nuk të akuzon ty o Muhammed se ti je nuk e lën pasardhës, do të shuhet fara? Përkundrazi, Allahu subhanahu wa taala ty o Muhammed ka dhënë prej mirësive të shumta, më të lartën e mirësive edhe të shumë llojshme. Ta ka ngrit emrin, ka bo profet, ka dhon Koranin, të ngjiti lart në qiell, dha Isra'n Mi'rajin. Të dha pasues shumë, përmendet emrin e Zant, përmendet emrin namaz. Qo salavat, i salavat me qiu profeti sallallahu alejhi wasallam, ti jep Allahu 10. Shefaat i mund ditën e Kiametit, ka dhon gjitha këto. Ta ka ngrit edhe ata. Nuk kam pa njëri ndovim, edhe kjo ajo, nuk kam pa njëri thot njoni që ta ti binde njerëzit, edhe pse ai ka 1400 vjet që ka 1400 sa vjet që ka vdek, siç e ndjekin muslimanët Muhamedit alayhis salam. Kujt i binden? Ai binden na urdhrit Zotit dhe sunetit profetit sallallahu alaihi wasalam. Nuk pranohet bindja ndaj Zotit, po nuk ju bindem udhëzimeve të dashmit ton alayhis salam. A ka thon Muhamedi sallallahu alaihi wasalam muslimani tak frenohet. Dallon. Pra, a ka gjonë më të mëdha? Plus, duke qenë se këto gjona janë disa, a je dinte që ishte profet dhe sahabët e dishin që ishte profet? I dinte shumë gjona, atit i ka zbrit Kurani dhe sahabët ishin konshent aty. Pra ndaj një dit për i dit është profeti sallallahu alejhi wasallam e zuni një kotje. Masi u quë, busqeshi edhe tha, më zbriti tashti një sure. Edhe ja lexoj inna a'tainaka al-kauthar, derisa e mbaroi surën dhe i pyeti sahabët, a e dini çfarë është kautheri? Tha kautheri thash një lum në xhenet thot. Edhe jep disa sifate, lum që anët i ka prej florimi, më i bardhë se qumshi, më i ëmër se mjalti, i tu ai që pi prej saj, a kupton, nuk do të ketë etje më. Dhe ku derdh ky kautheri? Dërth ka ajo hurdhra që dhe divehet profetit sallallahu alaihi wasallam ditën e kiametit mahshar, aty ku do mlidhe njerëzit, që është e veçantë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, edhe do vi aty do pi kush? Ummeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam me emrin e Zotit. Mirë po, ka i diçka duhet me e bo vetet, sepse do ketë njerëz të cilët janë prej ummetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, atë dite do largohen. Ke parasysh ti kur je duke fut delet në vath, edhe janë ca dele nuk janë tuja që i gjuhë dhe i meri i largoh? Një ashtu do nodhi, gjithë do afrohen për ke profeti sallallahu alejhi wasallam që me pi ujë nga uji ke utherit, mirë po me lajke dhe i ndalojnë disa persona, dhe i qisin. I thot i dashmion alejhi salam se kanë shenjat, ymetim. I thonë, ata nuk janë për ymetit tatë, se ti nuk e di se çfarë kanë bërë, kanë deviju mbas teje. Prandaj, ai që e përmahet synetit dashmit ton alayhi salam, ashtu sikur se duhet më ju përmajt, edhe mundohet i bindet, mundohet ta ndjeki rrugën e tij. Ai inshallah ta zbatoj synetin e tij, mos ta kundërshtoj fjalën e tij, ai do jetë ai i cili do afrohet dhe do pi ujë nga hurdha e keutherit. Nga lumi i keutherit, dhe kjo është e veçantë për dashmin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Po bajo. Kauther ka kuptime të Kauther, po, Kauther është, domethënë, më e larta e mirësive të shumta. Domethënë, e zem shnetin, shnetin më të plot, bukurinë më të plot. A kupton? Mirësinë më të plot. I ka dhënë libri, i ka dhënë Kurani më i larti. Pra mirësi të shumta më të mira në tyne.
e cila është e rrjedhshme. Jo vetëm ja dha tani dhe mbaroi, jo. O. Mirësi e cila është e rrjedhshme deri ditën e Kiametit që është me lumin. E ke thërrit. Pra, mirësitë në dynjë janë të pafund, përmendja e tij në dynjë është e pafund deri ditën e Kiametit me lumin ke u thërë që është e veçantë për profetin sallallahu alaihi wasallam. Jo, vazhdimësi, është vazhdimësi nga dynjoja deri në ahiret. Jo e ndërpreme, mirësi jo e ndërpreme. Ai nuk i thanë që ty do të ndërpritet emri? Ë? Edhe Allahu subhanahu wa taala u tregon që i kam dhënë mirësi e cila do jetë e vazhdueshme deri ditën e Kiametit. Do e ketë deri në xhennet. Mirësi e vazhdueshme. Pse? Që më u tregu. E kush është ai i cili do i pritet emri? Do i pritet aty ne që folën. Sepse profeti sallallahu alaihi wasallam kur erdhi thirrja e Islamit, ju mori aty në dhe kalamojt e ty në i mori, me kuptimin që u bon musliman. Kishte për ty në që prinderit i kishin pa besimtar dhe vetë u bon musliman. Edhe u përballon në luftën e Bedrit, në luftën e Uhudit. Edhe dolën me profetin sallallahu alaihi wasallam, përmendshin më shumë dashmin ton se sa prinderit e ty në. Si i thaj ai sahabiu kur që i kishin kaprop vllajin, lidhe mirat e se e ka t'jomon pasanike. Tha, ashtu thu për vlajnë? Jo, tha, vlajnë më shky, tha. Ashtë më jafërt ke unë sësa ti, që je pa besimtar. Thot, ati ka, i dha Allahu subhanahu wa ta'ala gjithë këto mirësi, dashmin ton sallallahu alaihi wasallam, gjitha këto mirësi, fesalli, falu, kujt ti falesh? Allahu t'i cili t'a dha lidhja me atë që dha mirësin. Fesalli li rabbike. Allahu subhanahu ta'ala na ka dhonë neve mirësi të shumëta, të panumërta. Atëherë, fesalli li rabbike. Fale namazin të plotë, të pastër, të rregullt për atë që ti ka dhonë gjithë ta mirësi. Lidhja. Do më thonë, më e pak të gjohë do më thonë që duhet me bo. Në do që ta njofësh. Pa tjetër, a nuk nga ka dhonë neve Allahu subhanahu ta'ala, këtu nga përkujton edhe neve. Profetit sallallahu alaihi wasallam ka dhonë Keutherin, do më thonë mirësit më të shumë ta më të larta, përmendje më të larta dhe lumin në gjennet, pa dhe neve nga ka dhonë Islamin, nga ka bo për imetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pra ndaj edhe neve duhet ta përsosim atë namazin tonë. Falenderim Allahu subhanahu ta'ala, bindi Allahu subhanahu ta'ala. Për ymetin për ne. Ja ka dhënë veçantë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam për ymetin e tij. Për e veçantë. Prandaj është patjetër që është e mirë edhe për ne. Alhamdulillah që na ka bëu pjesë këtij ymeti. Fasalli li rabbike. Përsose namazin tan, kulin në salati wa nusuki. Thuaj që namazi im, kurbani im, rritet e haxhit janë vetëm për kë? Li rabbike, vetëm për Allahun subhanahu wa taala, sepse ky është ai i cili ka dhënë mirësitë. Uan hap dhe prit kurban. E thernja, do më thonë, po ti shofim, do më thonë, nga mirësit, më të shumë ta që ka njeriu, do më thonë, nga posedimet, janë, do më thonë, është gjoja që ka. Edhe dhonja më e mirë, kur jep, është kur i therë, do më thonë, kur, edhe vetë njerëzit, kur dunë me respektu qarë, shko i pretë. Po jo gjotë vogël, sepse kjo nahri është mënyra e therjes së deves. Deveja ka qafën e gjatë, ajo goditet këtu, ku është kjo gropa, domethënë në fund të qafës goditet aty e ka atë mblendin, domethënë që ka ato venat edhe qahat edhe i del gjaku. Po, kur i thot për të modhen, voglat nuk konsiderohen. Delja dashi këto gjonat, a kupto? Wanhar, domethënë falju Allahu subhanahu wa ta'ala, i cili ka dhonë të mirësi, edhe jep edhe ti prej mirësive që ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala. Prit kurban, ushqe, jep i mirësi, do më thonë jep prej asaj që ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala. Vjen, sepse është për ne, salli, falenderim Allahu subhanahu wa ta'ala dhe bindje ndaj ti, për mirësi të shumë të që në ka dhonë. Wanhar, dhe jep prej asaj që ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala. Prit, ushqe, prej asaj që të ka dhonë, prej këtyn e mirësive që të ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala, inna shani e ke hua lëbëtër, aji,
ajo emri jot, emri, ajo fara jote që akuzove profetin sallallahu alaihi wasallam me atë mentalitetin tat njerëzor, ajo nuk do ngeli fara atyne të cilët folin kundër profetit sallallahu alaihi wasallam, bëjnë piktura kundër profetit sallallahu alaihi wasallam, munohen me e injoru profetin sallallahu alaihi wasallam, fara atyne është ajo që dëshuhet. Sa do që munohen me zhduk këtë fe, me luftu këtë fe, fara atyne shuhet dhe emri profetit sallallahu alaihi wasallam vetëm ngritet. A nuk bën lloj gjona shpistishesh, do më thonë që me morë me injëru dashmën tonë Ali Selam, me injëru këtë fe? A nuk u munun me shkatru me komunizëm, me luftra, me gjartë do lloj gjoje? A nuk u munun me e bo këtë gjo? E prapë se prapë Islami hapet, Islami shtohet. I ka qenë në Tajikistan, në Uzbekistan, kam pas një gjuhë për shemull, ligjerata që të rënqethet mishi se qëfarë, domethën çfarë sikleti hiqin kënë komunizmit apo s'kishin ca president domethën çashtu vetëm habitesh kur ndryshuan situatat duke dal hafizat e Kuranit nga bin hafizat e Kuranit a nuk ishe domethën keni gjë këtu në Shqipni a nuk ka qenë feja domethën duhet u betojshë për ideal partis e jo për Zotin a ka qenë jo për ideal partis tonaj jo për Zotin në rregull doshin me shëshu fare apo jo. Baba im ishte një prej atyne që e njifshin, ke qenë ti e ka qenë Fadili që e kishin besimin, ti ma men, dhe me thonë atë taravita, ato gjonat kuru falqin, e Fadili ashtu, tjetri, kush e di se sa zona i, ka pas njerëz, dhe me thonë që e rushin akoma, një ashtu më fshetësi pa e rushin. Një të zhduk, shikoj një fotot, për shemë, për fotot, kur është hapë Xhamia Sahatit, apo Xhamia Plumit, që ka qenë e pare që u hapë në Shkodër. Plot, njëz njerëzit kishin etje për fejnë Allahot subhanahu ta'ala. Atere, kujt i humi fara? I humi atit që u munu me zhduk farën e fes, fara atit. A në ato dëhikin se janë hadithet e profetit a.s. se zuhum qarit nuk ingel emën. Pra, Allahot me madhline vetë, po donë me nga tregut, më thonë, atë emrin e madhë që ka profetit sallallahu a.s. Në ordëron që t'i kthejnë, t'i falëna, t'i bindemi Zotit gjithësis, t'i japim për e saj që nga ka dhonë. Se, në fund, do zhduket fara atyne të cilët mundohen, dhe më thonë, me sulmu këtë fej madhështore. Ndalimi ke shqiptimi ke ledzimi i surës, se duhet me pasi që i kujdes. Po, është surja më e shkurtër. Tani, këtu e para kemi nunin me shedde që dhe e manë gjatë. Inna, duke qenë se kemi hemze, edhe këtu ndodhë shpesh her një gabim. Kush është ai gabimi? Që bashkohen këto. Bravo, ajo ishte. Shumë bukur. Pra, kjo do nda. Pra ndaj themi, e zjasim këtë në mënyrë që të ndajmë. Inna marun tu 4. Jo, prit. Në Shqip e shqiptojnë shumë veta e a tajna ose e a tajna e a. Jo, këtu kemi ajnin. Ajni do kapet me hemzen dhe theni inna a. Po, është pak e... Po, e, nuk, më mirë mos të bëjnë, mos të shqiptohet me e, sepse shkon e a. Po të shqiptohet me a. A, tajina. Sak, atere, ajo që duhet bo këtu, për të ndajmë me jeshile më mirë, e para, të ndajmë fjallën, fjala parë, këtu, hop, inna, pastaj kemi këtë, a, taj, na, ke, a, taj, na, ke, shkurt, gjatë, shkurt, inna, a,
do më thonë, kemi një A dhe si kur të ngel pak zoni këtu. A, A. A. Bravo, të ndahet kjo me këtë, shumë sakt. Kur e zjasim këtë, të ndaj me këtë hemzen tjetër këtu. Dhe themi, in A, tajna, kell. Këtu, ta, këtu, e zjasim këtë. Kel Kauther, ha? Kel Kauther. Bi hemzja ndërlidhse dhe kapim lamin, po tamam. Sa? Ta lexojmë edhe një herë. Inna a taina kel Kauther, ha? Kel Kauther. Mos ta rëmbejm as kët, as jën. Tai كاو ها إنا أعطينا تزياسي الكت كل كاو ثر سبسن دلهم مسكون كتو شكوني كمي لام ملام كمي لامين ملام برانداي دوهن دا فصلي لربك فصلي لربك سبسة شانوف duke qenë dy lama afër mund fasalli li rab do të thon mund ti ose rëmbe ose bashkon fasalli li rabbika tush normal wan har wan har hemze ndërlidhse kena thon bi wan har këtu duke qenë se kemi inna dikush i lexon kët inna Kjo është shkurt. Inna. A. Prit, ndaje. Ta ndajmë. Inna. Shani eke. Shani eke. Mos e zjat. Inna. A, sak. Shani eke. Këtu. Kujdesni. Pa tjetër. Shet deja për shkak të nunit. Themi, inna, inne. Ska zgjate. Vëtëm nëja, zgjate të tingullinës. Ajo që, shumë bukur. Inne, shani eke. Shani eke. Këtu, lamin dhe të majmë. Huel, e bë, bëja, si le zohët? E bë tërë, e bë tërë. Do t'ju aledzoj, do t'ju aledzoj dhe i herë, ma ndigjoni. Inna a'tajna kel Kauther, fa salli li rabbike wan harë. إن شانئك هو الأبتر هو الأبتر كان اي دو بثون پاچارت كي گرمت فام كويدسين شون دو تاكيمي كي إنا زياتي اذا تدالوي مهمزن إنا أعطيناك ذا كتو نوك ازياسين إنا شكورت جات را كتو اي كيمي Do më thonë, me atë që kemi marrë neve, këtu e kemi gjatë, këtu e kemi shkurt, tingulli. Besoj se, jena në rregull, si pa dashje, po në shkoj ki gjysorshi. Në ngjeri, inshallah nesër, me lejnë Allahut, marim duan masezani, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, dhe shkojmë duan, edhe dy fjalë rrëtësaj, edhe ta lexojmë. Do më thonë që ta shqiptojmë, sepse është duan madhe, Pastaj, duan kur hymë në namaz, subhanak Allahumma wa bihamdik, do morim një, do më thonë, shkurtrën e tyne, po gjithë përfshirëse në kuptim, dhe të qofim nëse do na premtoj koha, edhe na i duat tjetër, për shemull, edhe kur bin në rukua, gjitha këto duat, inshallah do i morim, edhe me kuptim, edhe me shqiptim, sepse ngelin, me lejnë Allah. Zotë i në rotë, Allah u jash përbleft,